Në gjimnazin Hamdi Berisha këtë vit shkollor nuk ka pasur fare konkurse, por kjo nuk e ka ndaluar edhe punësimin në këtë gjimnaz. Edhe pse nuk ishte fare konkurse për vendet të lira të punës në gjimnazin Hamdi Berisha në Malishev, janë punësuar pa konkurs 5 mësimdhënës. Drejtori për arsim në komunën e Malishevës Blerim Thaçi thotë se bëhet fjalë për punësime për orë të lëndëve zgjedhore. Jo, konkurs nuk ka pasur sepse nuk ka qenë asnjëherë kjo praktikë që shpolla lëndë të zgjedhore konkurs të ketë për to. Këtu janë me programe, janë lëndë modulore, 3 mujushe, semestrale ose një vjeçore. Ai deklaroi se vetëm Malishevës i kërkuat llogari pse nuk hap konkurse për orë të tilla. Po si çështja e këtyre lëndëve zgjedhore, unë po tham Malisheva është si rasti sui generis, që thua sigur për Kosovën, që kanë thonë më herët, sepse vetëm në Malishev kërkuat, sot për sot kërkuat të shpallën vendet e punës për lëndë zgjedhore. Në asnjë komunë tjetër nuk e ka presionin e tillë. Por Kallzo.com shkroi gjatë nëntorit se në këtë gjimnaz u pranua pa konkurs asamblistja e nismës Floriana Demaj për orët e historisë që nuk janë zgjedhore. Atëherë asamblistja mohoi se ishte pranuar pa konkurs, ndërsa drejtori i arsimit në Malishev tha se ajo ishte nështruar më herët intervistimit për punësim në arsim. Përveç asamblistës Demaj të punësuar pa konkurs në këtë gjimnaz janë edhe Liridon Elulieta Hoti, Filoreta Shala, Naser Samadraja dhe Hafri Gjuliqi. Asnjëri nga këta 5 të punësuar nuk u janë përgjigjur pyetjeve të Kallzo.com për mënyrën e punësimit të tyre. Opozita në Malishev pretendon se Liridon Elulieta Hoti janë të afërm të Izet Hotit, ushtruesit të detyrës së drejtorit në gjimnazin Hamdi Berisha. Kallzo.com kontaktoi edhe drejtorin e gjimnazit Izet Hoti, i cili mohoi se dy nga të punësuarit pa konkurs janë familjar të tij, duke thënë se vetëm e ka mbi emrin e njëjtë me ta. Bekim Gashi nga Lëvizja Vetvendosje thotë se punësimet e tilla po e ulin cilësinë e arsimit në Malishev. Punësimet e tilla janë të këndërleshme dhe nuk i kontribuojnë rritjes së cilësisë së arsimit në komunën e Malishevës. Qeverisja Bekaj duhet ta nxjerrë arsimin nga kjo katrahor që e ka sjellë qeverisja e kaluar.